Orizzonte studio. Jo rast të sështi para lajmërova që kam tri ëmbëlsira në studio. Nga se dje, në kuadrë të projektit dhëmë të shëndosh fëmijë të lumtur, është shënuar dita ndërkombëtare e shëndetit oral. Dhe tashmë e kam tri ambasadore të këtij projekti dhëmë të shëndosh fëmijë të lumtur, ku do të diskutojmë së bashku për rëndësinë e shëndetit oral dhe aktivitetin që është të mbajtur gjatë ditës së djeshme. Pra, janë këtu Elisa Zogaj, Nina Islami dhe Dilza Gashi. Përshëndetje, mirë se irdhe. Mirë se i gjatë. Mirë se erdhët. A mundeni më të regu, a keni pastruar dhëmbët sot në mëngjes? Po, i kemi pastruar. E mëran në gjumë kur keni ra? Po, i kemi pastruar. A harroni ndo njëherë me i pastru dhëmbët? Jo, kur. Asë njëra. Në cilën klasë jeni? Unë jam klasë me parë dhe jam në shkollën Pajkonike në Prishtinë. Unë jam në klasën e parë dhe British School of Kosova në Fush Kosovë. Mirë shumë. Ju cilën klasë jeni? Në klasën e parë te Elena Çika. Dhe jeni ambasadori të projektit, apo dhe më të shëndosh fëmijë të lumtur? Si u zgjodhët ambasadore, aja ka në kriter që du të me plëcu për me u bo ambasadore? Hai, Lisa? U duf me pas diklingi me studia gjithëntisme dhe nga ka bo ambasadore. Shumë mirë. E juve? Njejt, a bo? Po. Për të gjitha njejt, të thot. Dje të regom një, cili ka qenë aktiviteti dje shumë për një vedisu, se si duhet një mbajtur dhëmbët? Cila do të filojt për juve? Qëka keni bëgja ditës i djeshme? Si keni kaluar në aktivitet? Shumë mirë. Mirë, apo? A keni ju keni shpërnda brusha fëmijëve? Po. Të gjitha, apo? Po. A keni vllaz e motër? Unë nuk kam as vllaz motër. Unë i kam vetëm dy motra. Dy motra. Dhe janë më të vogla apo më të vogla? Më të vogla. Dhe a ju të regon të atyre që duhet me i pastru dhëmbët, po. Ju shpëndam brusha? Po, motra jem qiko 4 vjetë, nuk ka shpërnda brusha se ka thënë mamit më hargjohen. Më hargjohen, a? Mirë, a muna të regon kur duhet pastruar dhëmbët? Në mëngjes, pare se të shkojmë në shkollë dhe si pas nevojës dhe para qumit. Të ego, Melisa? Në mëngjes, gjaditët si pas nevojës dhe në mbrëm një para qumit. Në mëngjes, kur kësesh për shkollës dhe në mbrëmja. Gjatë ushqimit, kur konsumami ushqimet e ambla, a duhet mi pas rrume pas dhëmbët? Po. A keni qenë do njëherë të dentiste? Po, plotëherë. A keni frikë? Jo. E si e këni hekur frigën ata të cilët dëshirojnë me shku të dentistit? Unë kam hekur frigën, vetëm i mbyllësha sytë dhe thesha dentisti është i mirë, dentisti është i mirë dhe nuk jam friksuar më. Edhe unë njejt. Njejt. E jo? Unë... Dhe kënë ke shku të dentisti, babja apo mami të ka dërë? Të ditë. Të ditë bashkë. Me dhënë forcë pak më shumë, sigurin. Mirë, a përna të regonë, Elis, si demonstrona pastrimin në dhëmbëve? Pastrimi dhëmbëve fillon nga si përfaqja e jashme dhëmbëte, si për duhet të pastrojnë nga lartë poshtë. Dhëmbët e poshtëm nga poshtë lartë. Pastaj, si përfaqja e brendshme, si përfaqja kafruese nga para pasë. Dhe me një lëvizje të pastrojmë gjuhën. Me kaq përfundon pastrimi i dhëmbëve. Besoj që e kam kuptuar shumë mirë. Na trego, Nina, cilat janë ushqimet e shëndetshme? Ushqimet e shëndetshme janë uje, qumështi, qaj e kamomil, buka, gjothë, pëmët dhe perimet e freskëta. A e konsumon të i të gjitha këtu? Po. Për të i ruaj të dhëmbët? Po. A e të shëtë dhëmbët? Nuk e pas kënjë. E di. Mirë, a e di në do një kënga, po, vjetë? Në di një vjetë. Hajde, se gjitha nga një. A të fillojmë nga ju, Nina? U-u. Jo, nga cila me fillu? Hajde, nga jo. Dentishtë.
Maltel bardh mjek i mirë i pre fëmijët mysafir, te dentisti ata ku shkojnë, dhëmbët e tyre i shërojnë. Të kontrollon fare papritur, ti shëron dhëmbët e prishur, fjallë ëmbëltore rrit, shëron dhëmbët me të shpejt, për fëmijët kur saron dhurat në fund t'i dhuron. Shumë bukur, faleminderit. Elisa? Dhëmbi me gjupreka dhëmbin, ndjeva for një dhimbje. Vajta tek dentisti, a i më bëri zgjidhje. Dhëmbët i pastroj, më tha a i mua. Tash do her lej dhëmbët, si shpa ta premtuar. Faleminderit, shumë bukur. Edhe Nina, e ka radhën? O, në njëta. E njëta është, a në po thuaj edhe ti? Po të dëgjojmë, në? A do një këngë me këndu? Po. Këndajnë. Edhe pse i vogël tuke mos më i njëroni, me ëmbëlsira qokolata, shpesh mos më mbuloni. Kur ju më lani mirë, osa më gëzoni, e kur qëmsht pini shpesh, mua më forconi, më forconi, s'bukuroni, më të shëndosh, më bëni, i pasi dhe borja, furqë në pas të shoki kam, por në mbrëmje nuk karoj, para gjumit t'i përqafoj. Shumë bukur, falinderë shumë, Nina. Mirë, e kënga dhëmbë të shëndosh fëmijë të lumtur, a e deni? Po. Unë besoj që e deni, edhe unë e di pak. A të këndojmë bashkë? Po. Hajde. Edhe pse i vogël duke mos më injoroni, me ëmbëlsira qokolada, shpesh mos më puloni. Kur ju më lani mirë, osa më gëzoni, e kur qumsht pini shpesh, mua më forconi, më forconi, zbukuroni, ma të shëndosh më bëni, i barë të borja, furqën e pas të shoki kam, më ngjesin me ta e filloj gjatë ditës, prapi takoj i bardh jam. Furqën e pas të shoki kam, por në mbrëmje nuk karoj, para gjumit i përqafoj, ulelela. Dhëm të shëndosh fëmi të lumtur, ulelela. Dhëm të shëndosh fëmi të lumtur, ulelela. Dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur, mantret bardh mjek i mirë, i pres fëmijët mysafir, te dentisti ata ku shkojnë, dhëmbët e tyre i shërojnë, të kontrollon fare papritur, i shëron dhëmbët e prishur, fjalë ëmbëltore rrit, shëron dhëmbët e shpejt, për fëmijët kur saron, dhurat në fund ju dhuron, i bardhë të bor jam, furqën e pas të shoki kam, më ngjesin me ta e filloj gjatë ditës, prapi takoj i bardh jam. Furqën e pas të shoki kam, por në mbrëmje nuk haroj, para gjumit i përqafoj, u lelela, dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur, u lelela. Dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur, dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur, është projekti më i bukur, ky projekt ka ndryshuar një vit, dal nga dal shurit. Ky projekt ka përmbaruar, në gjithë vendin është nderuar. Dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur, ulalala. Dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur, ulalala. Dhëm të shëndosh fëmijë të lumtur. Faleminderit shumë, ju shumë bukur po këndani. Këtu i kemi disa brusha, unë besoj që kolegëve të mi që i kemi këtu bërë para, do t'ja shpërndani apo. Kemi Idealin, kemi Blendin, kemi edhe dy kolegë të tjerë, lekën nuk e harrojmë. Edhe të gjithë dhe. Unë ju falenderoj shumë që ishi pjesë e jona. Edhe unë kalova shumë mirë me juve. E ju? Po. Mëse që do të veni prapa, po? Po. Faleminderit shumë, edhe pastroni dhëmbët, vazhdoni me mirëmbajtë shëndetin e gojës. Po.